Në vendin tonë është shtuar ndjeshëm numri i personave që përdorin lëndë narkotike, ndërsa rastet e varësisë vërejnë që tek moshat 13 vjeçare. Në qytetin e Elbasanit kemi një numër në rritje të personave të cilët përdorin lëndë narkotike, duke filluar që nga moshat 14 vjeçare. Lagjet ku policia ka më pak patrullime apo shtëpi të cilat janë të braktisura, adoleshentët i përdorin si strehëza për të konsumuar apo tregtuar lëndë narkotike. Për qytetarët e Elbasanës, ky fenomen i përhapur më së tepërmi kohët e fundit është mjaft shqetësues. Ata shprehen se edukimi i familjes luan rol kryesor tek këta adoleshentë. Gjithashtu, ata i bëjnë thirrje autoriteteve për ndërhyrje, pasi çdo fëmijë mund të bjerë prej konsumatorëve të lëndëve narkotike. Mendimi është që ata një herë të kushtohen prindve të shumë fëmijëve. Si i kanë lënë shumë azhdore, edhe po bëjnë fëmijët po bëjnë çfarë do të thotë. Shumë gabim. Shikojm që edhe në qytetin e Elbasanit ka shumë. Është bën shumë keq. I kemi ngjuar në lajmet, po ngjojmë ne këtu në live. Shumë keq. Shumë keq me kalamajt e sofit, shumë keq. Kemi shumë. Shumë nga nipi, nga mesa. Kemi shumë frikë. Shumë gabim. Është një gabim i jashtëzakonisht sepse duhet të majnë sa më afër prindri. Prindri duhet ta majnë sikta më afër fëmijë. Kemi hasur përpara dalin ato birë, po puna se po i dimne se çfarë po pinë, i cigaren e ka ngojë, po se çfarë ka, se cigare me duhan, se cigare me hashash. Ne nuk e dim. Shumë gabim i madh. Cili? Prindja është ai që i marr fëmijën afër. Duhet i marr afër, po ka raste që nuk pyesin as prindër të birë. Edhe bajnë mas kokës vet. Shkojnë mas shoqërisë keqe. Nuk është e mirë fatikisht, por ja që bën vakit. Zduhet të rinia, nuk duhet të pi alkohol.